Të pangjashmi, të libri me publicistik i gazetarit të mirënjohur Thomanika është prezentuar në mjedisin artistik të galerisë Art Saranda. Ky libër sjell për lexuesit 101 profile dhe histori njerëzore nga hapësira jugore. Është dashur që ta prish herë pas here strukturën e librit, sepse personazhe të tjerë të përditshme ston, bëjnë impresion pozitiv ndaj nesh gazetarëve, për të sjellë ata si modele në faqet e shtypit apo në libra të tillë me publicistik. Paraqitjen kryesore për vlerat dhe veçoritë e librit të gazetarit Nika e bëri profesor Josif Papagjoni, studiues e kritikarti, i cili u ndal në vlerat dhe veçoritë e të pangjashmëve. Ka ditur ti që ndis me ngjarje të veçantë, me emocione, me përcjellje emocionale të veçantë. Dhe po ta shikojmë këtë libër, mua më duket se bëhet një shartes e ëmbël e këndshme e asaj që është, le ta quajmë epërme, e madhërishme, e madhe, mund ta futim në thonjë sa dhe lavdishme. Prezantimi i librit u mbyll me shpresën dhe urimin e autorit Thomanika që rrugëtimi i librit të pangjashmit të japë tek lexuesi të njëjtat përjetime që ai ka provuar kur u njoh me personazhet e tij, të cilët i çmoi shumë për atë që bëjnë dhe për atë që janë.